Kjo luftë nuk është se ka nisur sot, kjo ka nisur që në vitin 1979, kur Republika Islamike e Iranit u krijua dhe kur Irani i doli nga dora amerikanëve si një koloni e tyre. Revolucioni Islamik i vitit 1979 do krijoi një tërmet në botën e Islamit, pasi sikur tregon edhe Enver Hoxha në librin e tij, Shënime për lindjen e mesme, revolucioni iranian ishte një revolucion anti-imperialist dhe Imam Khomeini i çliroi iranianët nga skllavëria e shahut. Dhe që kur revolucioni islamik u bë, amerikanët nisën luftën Iran-Irak duke shtyr Saddam Husseinin të sulmoj Iranin në vitin 1980, luftë që zgjati për 8 vite, ku amerikanët, në atë kohë sekretari i shtetit Donald Rumsfeld, i cili më pas edhe do ta vriste Saddamin, e armatosi Irakun me armë të shkatërimit në masë, ku qytetet iraniane goditeshin me raketa, biles me armë edhe kimike dhe biologjike. Lufta kundër Iranit nuk ka mbaruar që prej revolucionit islamik. Imam Ali Khamenei, të cilin Izraeli vrau në datën 28 shkurt 2026, është vrar, është plagosur dhe gjysmën e trupit të tij e ka patur të paralizuar nga aleatët e Saddam Husseinit, mujahidinët iranian, që Shqipëria strehon në Manës. Dhe ajo që ndodhi në datën 28 shkurt është kulminacion i një seri luftrash të cilat zionizmi ndërkombëtar dhe imperializmi amerikan kanë bërë kundër Republikës Islamike. Olsi, më përmende Enver Hoxha në Shënime për lindjen e mesme dhe përmende që ishte një revolucion anti-imperialist. Në fakt, Imam Khomeini u nis nga Franca, ku jetonte në një çadër në mbrojtjen e Republikës Franceze. Kështu që mund të hyjmë teorive komplotiste dhe pastaj të gjejmë a ishte një përplasje midis fuqive të huaja, pra Francës, gjithmonë anti-amerikane, apo ishte vërtet një revolucion anti-imperialist. Por edhe Enver Hoxha nga Franca erdhi, bëri në Shqipëri revolucion anti-imperialist. Dëgjoj, është një intervistë e këtij kukullës Reza Pahlavit, që është djali Muhamed Reza Pahlavit, i cili në një intervistë që ka bërë përpara disa muajsh me një qifut iranian, ja harrova emrin atij, thot ndër të tjera që kur ndodhi revolucioni islamik, unë shkoj në departamentin, në Shtëpinë e Bardhë, takon presidentin, si ka patur emrin e presidentit? Jimmy Carter, edhe i them çfarë po bëni, pse po e lini që ta marrin islamistët pushtetin. Edhe Jimmy Carter, edhe Zbigniew Brzezinski, që ishte këshilltari i tij, thotë më mirë ta marrin këta islamikët se sa ta marrin komunistët. Sepse revolucioni islamik kur bëhet në Iran, kishte 2 grupe që e bëjnë revolucionin. Mujahidinët, që kemi sot në Manës, që donin ta kthenin me Masud Rajavin, të cilin e plagosën dhe vran amerikanët në Irak, të cilët donin që ta kthenin Iranin në një republikë sovjetike, dhe opsioni tjetër ishte Ayatollah Ruhollah Khomeini. Dhe amerikanët e pan këtë xhajën që erdhe nga Parisi, si të keqen më të vogël, dhe është drejt që, domethënë ishin francezët që e lanë që të hypten avionet, vinte me ceremoni, sepse pritshmëria e amerikanëve dhe francezëve ishte që ky xhaja, Khomeini, do të ishte një burr i thjesht, sikur fjala bie Gandhi,
që nuk do t'i bënte probleme planeve të amerikanëve. Gjëja e dytë që duhet kemi ndërmend është që në vitet 79-80 amerikanët do të sponsorizojnë islamizmin në të gjithë botën islame, që nga Turqia në Iran dhe një vit më mbrapa në Afganistan, Al-Qaidën e krijoi CIA, sikur edhe Islamin vehabist në Shqipëri në vitet 90 e solli CIA me gjithë Bin Ladinen, që takonte Sali Berishën edhe bënin foto, sepse islamizmi në vitet e fundit të Bashkimit Sovjetik u pasi një aleat kundër të keqes komuniste. Dhe do t'ishte islamizmi, do t'ishte Al-Qaida, do ishte revolucioni Khomeinit, ata që do të rrëzonin Bashkimin Sovjetik. Dhe slogani i revolucionit islamik të Iranit ishte na sharkie, na garbi, Gjumhurie Islami, që do të thotë jo lindje, jo perëndim, por Republikë Islamike. Dhe kjo është arsyeja pse Khomeini u tolerua, por problemi është që Khomeini i doli nga duart amerikanëve, se ai kur vjen në Iran e merr pushtetin dhe krijon diçka që spionazhi perëndimor nuk e kishte parashikuar. Në vitin 1918, kur britanikët dhe francezët dhe italianët pushtojnë Stambollin dhe e marrin peng sultanin Osman, ata do instalojnë më pas në pushtet në Turqi Ataturkun, dhe një nga kushtet e marrëveshjes që britanikët do kenë me Ataturkun, të cilin edhe ndihmojnë që të udhëheqi lëvizjen kombëtare turke, ishte që ai do të jepte fund islamizmit politik. Dhe në vitin 1924, në 3 mars, Ataturku do vrasi një herë mirë islamin politik, duke i dhënë fund kalifatit dhe sultanatit sunit. Edhe Shehul Islam. Po çfarë bën Khomeini? Ndryshe nga që ka qenë tradita e shiitëve, ku shiitët historikisht kanë qenë minorancë në botën islame, Khomeini zhvillon një institucion që quhet Institucioni i Vilajetit të Fakihut. Dhe ky institucion, dhe po të ndjekësh këta që janë në manën, sidomos kjo Mariam Rajavi, që thotë ne do t'i japim fund vilajetit të Fakihut, ai rishpik imamatin. Imamati që për shiitët ka ekzistuar në kohën e Imam Aliut, Hasanit dhe Husejnit, me ata 12 imamët e shiizmit, por që më pas këta shiitët... Okej, Olsi, nuk dua të zgjatem shumë në këtë tablo historike, kështu që të lutem pak më konciz për të ardhur në faktin që pse Republika Islamike sot qenë ka një rrezik për perëndimin dhe gjithashtu për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rreziku është këtu se Khomeini shpiku islamin politik. Në fakt Khomeini ka thënë nëse islami s'është politik nuk duhet. Normal. Dhe po të lexosh librin e Khomeinit, Pushteti Islam, ai thot i bën analizë jetës së profetit Muhammed dhe Kuranit edhe thot që versetet e Kuranit, nëse s'jam gabim, në 80% të tyre merren me politikë. Edhe fakt merren si të marrim abdeset, si të falemi. Edhe jeta e profetit Muhammed, po ta studiosh, Muhamedi ishte një revolucionar, i cili u qua kundër oligarkisë arabe të kohës, kundër kontrollit që fut të tregjeve të Medinës, dhe krijoi shtetin e Medinës, i cili është shembull i islamizmit modern. Dhe ky është problemi, se Khomeini nuk ishte ai xhaja që do rrinte urt, sikur kemi këta babamondat e babajarat në Shqipëri, që shkojnë edhe hajnë iftare me Edi Ramën dhe me ambasadën e Izraelit, por ai krijoi, domethënë e ktheu Iranin në një Vatikan. Po ta shikosh për shembull përbërjen e Republikës Islamike, biles edhe posti i Khameneit edhe mënyra se si ai vjedhet, Irani është një kopje e Vatikanit. Edi, kam shkruar edhe një shkrim, është një zgjedhje e komplikuar, ku
rojet e revolucionit duhet të propozojnë, pastaj kjo zgjedh nga Asambleja e Përgjithshme, po dhe Asambleja e Përgjithshme në një farë mënyre duhet të emërohet, të miratohet nga Këshilli i të Urdhëve. Pra është një lloj e komplikuar për ta bërë, për të hequr mundësinë e trashëgimisë që ndodhi në fakt në Iran. Do më thënë, është pak a shumë, ata që zgjedhin Ajatullahin janë sikur Koncili Lateran që zgjedh Papën. Dhe personat që do bëhen udhëheqës të Republikës Islamike janë pak a shumë sikur kardinalet e katolicizmit. Po, përveç se Khomeini e ktheu Iranin në një Vatikan, ai përqafoi një islam revolucionar i cili e ktheu Teheranin në Moskën e islamizmit ndërkombëtar. Dhe je i sigurt për këtë? Je i sigurt për këtë? Sepse mua më duket që sunitët nuk është se janë shumë entuziast, për shembull sauditët. Do dalë edhe tek ajo. Dhe çfarë ndodh në 1979, 80-ën e tjerë, Teherani u kthye aq shumë i rrezikshëm saqë udhëheqës të botës muslimane, që nga Alia Izetbegović deri te Nezhmedin Arbakani, që gjithë shkonin në Teheran dhe Teherani do ndihmonte të gjitha lëvizjet revolucionare për të përmbysur diktatorat dhe për të themeluar Republika Islamike. Dhe deviza kryesore e revolucionit islamik ishte që, duke u mbështetur në teologjinë e mehdiizmit, ishte që Irani do kishte për qëllim që të shtironte Palestinën nga kolonizimi i çifut. Veprimi i parë që bën Khomeini pasi merr pushtetin është që thret Arafatin në Teheran, përzë ambasadorin izraelit dhe çelësat e ambasadës izraelite ja jep Arafatin. Dhe që nga kjo kohë çfarë do të bëjë Irani? Do të sponsorizojë lëvizjet islamiste në gjithë botën. Në 1980 do krijoi Hizbullahin, më pas do të fillojë të sponsorizojë lëvizje islamiste nga Pakistani edhe deri në Turqi. Ky islamizmi politik që kemi sot në Turqi me Erdoganin rrënjët i ka të revolucioni iranian, dhe nga që Teherani do kthehet në një internacionale islamiste, amerikanët që do të tremben se do ta kuptojnë se çfarë i bën vetet, do të nisin të sponsorizojnë islamin reaksionar vehabit, ku iranianët do të anatemohen dhe do të tregohen si qafir, si armiq të islamit, si njerëz që kanë frishur fen, dhe do të ndërtohet një teologji shumë e sofistikuar, biles unë do bëj edhe një shkrim, po s'kam patur kohë, do ta bëj për luftën teologjike që ekziston në Ballkan, nga që në luftën 2 vjeçare që u bë kundër Hamasit në Gaza, ka qenë Centcomi amerikan i cili koordinonte me monarkitë e Gjirit dhe Arabinë Saudite propagandën që bëhet në gjithë botën, duke përfshirë Shqipërinë dhe Ballkanin edhe në xhamitë tona, ku urdhri amerikanëve ndaj monarkive vehabite të Gjirit Persik ishte që duhet propagandohet sa më shumë ideja që iranianët nuk po luftojnë për Palestinën, që ata janë shiit dhe armiq të Islamit, dhe ata janë edhe më të poshtër se sa çifutët.